إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندريم التكوين الله تمذرو ورطاء فلندرويم بريتين ديهم ضفالي كركويم atë që udhëzon Allahu nuk ka kush që e humb, dhe atë që Allahu e lënë humbje nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, të gjithë prej se ekziston njerëzimi, jetojmë një botë të paqëndrueshme dhe jo stabile, e jetojmë një jetë e cila na përplas gjithandej, nga njerë përbalemi me gjonat mira, e shumë her me gjonat këqia, me të kandshme e me të pakandshme, e të gjitha këto nuk kanë rol tjetër, nuk duhet kenë rol tjetër, njëtën tonë, veç se të ne japin mundësi, ti dëshmojmë Allahut fuqiplot, se po përpiqemi të jemi ashtu si Allah i madhruar kërkon prej neve. Pra, komplet, jeta e kësaj dunjaje është sprovë për njeriun, e që Allah i madhruar në sprovan për me në pa qysh posilemi. Jo që Allah nuk e kishë ditë para prakisht se qëfare do të ishim, mirë po nuk do të jetësohej drejtësia Allah të fuqiplot pa dëshmi edhe fakte. Njeriu pastaj kërshi jetës edhe sprovat jetës pa dyshim që ka qëndrimet të ndryshme. Nga njëherë ka plon frika, nga njëherë ka plon piklimi, nga njëherë ka plon dëshprimi, nga njëherë madje vije edhe në situatë të atil që friksohet prej gjanave të cilat nuk do t'i ndodhin kur. Zatën, jemi të gjithë dëshmitarë, besoj se të gjithëve në ka ndodhë me e pasë ndo një frikë nga një e ardhme se mos po bëhet kështu, ose kur kemi pas ndo një dëshirë, mos nuk pja dalim, mos nuk po arrim, e kështu me radhë, mos anë i ka kalu ajo, edhe e kemi pas e ajo frikë ka qenë e parësyshme. Dhe në thotë vetëm e kemi bartë, për sërani edhe frikën edhe shqetsimen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë i ka trajtu këto shqetsimet njerëzore. I ka trajtu, ma djenë në radhë të parë, me një mënyrë, me një qasje shëruese, sidomos ato mendimet edhe frikat bestyte, që njerëzit kanë pas frikat ndryshme, për shembull të arabët e para islamit, ignorancës para islamit, ka pas rast kur ndonjoni prej tyne ka dasht me unisë për rrugë, e ka pas një shigjet, që fundin e ka pas me një lloj pllake ku njënën anë ka qenë e shkruar me po, në tjetrën anë jo, ose njënën anë mirë, në tjetrën anë keq, e ka hudhur atë shizjet nalt kur ka ra cila pllak ose cila anë i ka dalë mirë ose keq, çashtu e ka marrë vendimin. Islami i ka ndaluar këto praktika. Për çfarë arsye? Për arsye se ato realisht nuk kanë as nuk duhet të kenë ndikim në jetën tonë dhe në të ardhmen tonë. Mirë po, nëse njeriu mirret me to,
ato pastaj kanë me pas ndikim negativ në gjendjen shpirtnore dhe në gjendjen psiqike të njerëzit. Kanë me u bë penges për shumë punë. Sikur plot sene të plot popujt që janë që logaritën se mund të ndjelin kob, ose fat keq, ose baksës lëk, ose gjonat të ngjashme, e të gjitha këto, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i ka luftu, edhe ka insistu që të shrënjosen nga zemrat edhe nga mendjet e njerëzve. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la adwa, wa la tijara, wa ju aqibun il fa'l. Thotë, mos u mërzit një se, një smundje e cila edhe mundet me qenë në gjitë se, nëse nuk është e jotja, nuk dëbjen. E mos të flasim ma për të fluturoj një zogë kënej, ndoshta ka e majta është keqe, ka e djathta është mirë, që dhe ato absolutisht s'kanë kur farë ndikimi. Po pastaj ka thonë, wa ju aqibuni el fa'l. Ka thonë, ama, nëse duhet me mendu diçka. Qërë qëfar udhëzimi madhështor, ka dhonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Nëse duhet me mendu diçka, atër me ndoni mirë. Nëse diçka duhet me shpresu, shpresoni mirë. Nëse të duket se diçka që ka ndodhë për rëthteje, ose parateje, ose kështu me radhë, është një farsheje, qoftë edhe si përfatsisht nëse të shkon mendja, atër këtheje ka hembara edhe ka pozitivja. Në rrumë vlazën, nuk ka dikosh që e ka luftu negativitetin ma shumë edhe ma mirë, se sa Kur'ani edhe se sa pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Ne e shohim jetën tonë, pa i ju referu askujt tjetër. Në kohën e sotme, jeta deshtëm apo zdeshtëm me pranu, është përmirësu dukshëm. Ne jetojmë dukshëm ma mirë edhe ma komod se sa kanë jetu babalarë tanë, gjyshri tanë e kështu me radhë. Mirë po, edhe tjetërën do të me e thonë, fatkeqësisht, që në neve ka më shumë negativitet se sa ka pas tek ata të bekum para neve, edhe pse kushtet jetësore i kanë pas shumë më të vështira. Pra, ata e kanë pas jetën më të vështira, ama pozitivitetit e ta ka qenë në kulminacion. Ne e kemi jetën shumë të letë, negativitetin e kemi në kulminacion. Edhe për ditë, çdo herë kur ulem i bisedojmë, bisedat tona dominohen prej ankesave. I thu dikujt, po, a je shnosh? Po, shnosh jam, ama i shnoshit don edhe me hangër. Po vla, prej se ke hangër herën e fundit, ndoshta as 2 orë s'kan kalu, nuk je undë. Nuk është se kem met pa hangër, pa pi, nuk është se kem met pa u veshë dhe pa u mathë, po du të them, krejt këto po i harrojmë duke andru për gjonat cilat edhe me bo me i pas, prap ankesat tona s'kan me unalë. Po them, na gjithmonë e këshyrim diken që është ma mirë se ne, dikur që është ma i pasun se ne, në kuptimin material, është kuptim i ngusht, e nuk e dim që nashta në do një aspekt, ne jemi ma të pasun se a i milioneri, edhe se a i miliardere, për shkak se a i mundet me e pas një smundje, mundet me e pas një shqetsim, mundet me e pas një munges, të rehatis në familje, e kështu me radhë, të cilat të gjitha ne i kemi, e nuk kemi konsiderat për to, ndërsa a i do të jep të kret pasunin që ka veç me i pas ato që i kemi ne. Dhe më thonë, për këtë arsye, njeriu duhet me jetu pozitivisht, edhe duhet me mendu pozitivisht, edhe duhet me u mundu me e shiju atë që e ka, po nuk keme arrit me e shiju atë që e ke, nëse krahasohesh me tjerët e sidomos, nëse krahasohesh me ata cilët ty duket se janë më të begatum se ti e mund të mos jenë. Do thonë, ti mund është me menu valla filanit, zoti i ka dhonë ma shumë se mu, ama ky mendim me qini ka bumë, se ndoshta ty të ka dhonë ma shumë se ati, për arsye se ti ka dhonë plot dësenet cilat ti si njeri nuk i në gjendje me i përkëthyn në ndonjë vlerë konkrete. Pra, pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, po thotë, vë jo gjibun il fel, i kanë thonë, qaj mendimi i mirë, ose qaj e shpresa e mirë, kanë thonë, ja Rasulullah, qka është ajo? Ka thonë el kelime të tajive. Nëse me fol keq, fol mirë.
Vend se me thonë, mos po më ndodhë keq, thuj, nështë më ndodhë mirë. Vend se me thonë, shiri I kësaj, thuj, ndoshta është hajri I asaj, e kështu me radhë. Në të gjitha situatat, edhe në ato më të vështira, tash, nëse ne fillojmë me folë vetëm mirë, edhe nëse fillojmë me mendu vetëm mirë, edhe me shpresu ashtu si duhet, kjo nuk dënë thëtë se jeta jonë ka me qenë pa probleme. Mirë po, se cili problem, edhe se cila sfidë, edhe se cila vështirësi cilën Allah I madhruar e zgjedhë për neve, se Allahu është aji cili vendosë për gjithë shka, në se cilën prej tyne, ose mrapa se cilës prej tyne, ka me pas nga një dhuratë edhe nga një mirësi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, nuk e godet, nuk e prek besimtarin asgjë prej të pakëndshmeve të kësaj bote, qoftë edhe një therrë e cila I ngulet në trup, e që mrapa saj të mos ketë ndonjë mirësi, ose ja ngrit Allahu I madhruar një dherëgje, ose ja shlyn një mëkat. E nëse e kemi parasysh se ne jemi krijesë e paplotësume, e pakompletume, e papërsosën, krijesë e cila në vazhdimësi me stjera është edhe gabon, e sa gabojmë ne ngarkohemi me përgjegjësi, e mos me konë edhe që të sprovat e jetës me na I letu pak që ato përgjegjësit e gabimeve, ndoshta dalja jonë para Allah të fuqiplot do të bëhe e pakantshme. Por Allahu donë që robët e vetë me I pastru, Allahu donë që robët e vetë me I ngrit, Allahu donë që robërve të vetë me ju dhanë, mirë po atë të mirën do të me u mundu njeriu me e përjetu qoftë edhe hala para se me I ndodhë. Qysh është e mundu një gjojë t'ilë të me ndu mirë. A nëse e ke një mirësi, e me ndonë negativisht ti edhe të e pas atë nuk e përjeton edhe nuk e si janë. Për shembol, një njeri I cili thot, një njeri I shëndosh edhe ka frikë mos po smuhna, ose një njeri I gjallë ka frikë mos po vdesë. Unë e qëto që ka poja u thonë të nërru vlazën, po thuj se më bazë ditore I dëgjoj prej njerëzve. Ma ankohë njerëzit thotë më ka kaplu një frikë, më s'po smuhna, ose më ka kaplu një frikë, më s'po vdes. Po mirë, s'kemi qare pa vdekë, se jemi me afat të kufizum në këtë dunja. Po pse me e bartë frikën e vdekjes? Jo gajlem, gajlem do të me e bartë, për me punu mirë, edhe për atë që ka vjenë mas vdekjes. A më tash na me fillu, edhe me mendu çdo moment, po, valla, kena me vdekë, atëherë s'do të asme hongër, asme pise, I hup jetës, I hup shia dhe I hup kuptime. Ndërsa, nuk është kjo e duhuna, do të me menu pozitivisht. Madje, njeriu edhe në sprovat më të mëdhaja kur ndodhet, do të me prit që ato kalojnë edhe që lehtësimi edhe rrugdalja vije me njëherë pas tyne. Allah I madhruar në kamësun Kur'an, në ajetin cilin, jam shumë I bindun që shumica prej juve, ose të gjithë ju e dini, inna me al usri yusra. Vërtet, me gjdo vështirësi, ka një lehtësim. Ne shpesh theme, pas vështirësis vje lehtësimi. Jo, Allah u thot, edhe ma e sakt është kjo, me gjdo vështirësi, vje një lehtësim. Do thonë, ato bashkë vinë, po është rahmeti Allahut që e vështira vjen mas pari, masa një vjen e lehta. Puna vjen mas pari, masa një vjen pagesa. Sprova vjen mas pari, masa një vjen shpërblimi, edhe jeta kështu funksionon, Allah I madhruar thot, o tilkel e jamu në dhe iluha bejnë në nasë. Qështu është jeta që ditët ne I rotullojmë në mesin e njerëzve. E ki një ditë bardhë, një tjetër mundët me konë, mos me ardhë, bashkë e bardhë. Po mas një prap vjen e bardha, një ditë vjen e vështirë, pastaj e leta, po pastaj vje sprova tjetër, për të ardhë prap lehtësia e kështu me radhë, deri sa njeriu të delë para Allah të madhruar, me shumë përfitim, nëse ka qenë I vëmend shumë për këtë gjo. Thjesht, nuk është se nga kërkohet kush e diçka të ndërru vlazën, po vetëm nga kërkohet që t'jemi pozitiv edhe në mendimet tona. Allah I madhruar I ka thonë pejgamberit vetë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, I ka thonë fasbir, kema sabera ulul azmi minë rrusullë, dhe bëhu ti I durueshëm dhe pozitiv. Ashtu sikur se ishin të këtil pejgamberët e mëdhej. Të gjithë pejgamberët janë të zgjedhur nga mesi njerëzimit, e pastaj nga mesi I pejgamberëve janë të zgjedhur sta që Allahu I ka quajtur, ulul azm e ata Allahu I madhruar neve në përmjet pejgamberit vetë, po na I bën shembol, që ne të bëhemi të durueshëm, të qëndrueshëm,
po të bëhemi edhe pozitiv, edhe shpresues, e të mos dëshprohemi në asnjë mënyrë, sa do që e vështirë të tregohet jeta me neve. Allah i madhrua na e mundsoft që gjithnjë, sidomos për Zotin, të kemi mendim pozitiv, po edhe për jetën tonë të jemi shpresues edhe optimist nga se negativiteti është ai i cili po i myt njerëzit, negativiteti është ai i cili njerëzit nuk po i lën me i shiju edhe ato të mirat cilat i kanë, gjithnjë duke mendu vetëm gjana të këqia dhe të paqëndrueshme. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje për Allahut për vetë dhe për ju, andaj ju kërkoni falje se Allah është falës dhe mëshirues. Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Pejgamberi Allahut Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam edhe në situatat më të fështira tjetës ti edhe tjetës shokëve ti, gjenë të kurajën edhe vullnetin me i paralajmru edhe me i përgëzu për gjonat e mira cilat do të ndodhe. Kur ishin në udhëtimin e famshëm të Hizretit bashkë me Ebu Bekrin, u aratesën normal, ishin të ikon prej zulumit edhe prej terorit që armisht e tyne ushtronin në bita, u strehun në një shpellë, për mos me i pa. Edhe erdhen ata që i përndisnin deri afër shpellës, Ebu Bekri tha, ja Resulallah, unë thot prej këtu ku jam, po ja u shak kom, me bon donjoni prej tyne, me ullë kokën, kom e na pa neve. Pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, nuk i tha, po e di o Ebu Bekri, po prit të këshyrum që ka pëndodhë. Nuk i tha kështu. Po i tha, o Ebu Bekri, që ta mërmendja si është puna e dy personave të cilët e kanë përkrahjen e Allahut. Dy personave me të cilët i treti është Allahu. Do thonë, po e di që jemi ngusht, mirë po vesh një gjo kje parasysh, logarit tona nuk dalin, se me pas dalin logarit tona s'këshëm pas nevoj me umshef në shpel. Do thonë, njeri ju qëtot do të me mendu shpesh. Na i masim gjonat veç me kalkulatorin ton, veç që shdim na me bo hesap, po si kur tishin me ndodhë veç që shbojmë na hesap, plot gjona si këshim bo. Asë ishim, s'kishim marë qadër me mbrojt për shijut, asë kishim, s'ishim strehu për të ftoftit, asë kështu me radhë. Mirë po është Zoti, a i cili bënë qka të danë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pikrisht këtë përgjigje i dha Ebu Bekrit. Qka ta mërmenja të ju? Qka është puna e dy personave që Allahu është i treti me ta? Sigurisht kanë me dalin selamet. Njëtën gjo e aplikon të gjatë gjithë jetës ti, pejgamberi alajhi salatu wasallam, kur ishin duke e gry hendekun, edhe është një situatë nga këtë vështrimi njërzor e pashpres. Mirë po pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, përveç që u jepte kurajo sahabeve se do të dalim edhe prej kësaj situate faqebardh, a i përgëzante se do të arrin edhe atje ku nuk arrin imaginata e tyne, duke e thy një shkambe, godis të vetë pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, edhe thonë te, a i shkambe që të dzidza prej goditjes, thonë te prej këtyne dzidzave, thot i pash palatet e Kisras, Persis, palatet e Kajserit, Bizantit, palatet e Filanit, edhe na kena me mri deri që atje ku i pashu në ato vende. Pra, kjo ishte përgëzimi që a bënd të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem shokëve të vetë. Këtë pozitivitet e kishin gjithë pejgamberët e Allahut fuqiplot. E kemi shembullin e Jakubit aleyhi selam me të birin Jusufin, që nga piklimi u verbu, a më shpresën kur nuk e humbi, a i mërzitej për djalin, mirë po edhe mas 10 viteve u tha, idhë hebufet e hasesu mi Jusuf, shkoni dhe këqyrni mos po nini diska për Jusufin, para mendo këta e këshin haru Jusufin, baba hala e mban të në men. Mirë po, për një men ndodhi, ajo që Jakubi i paralajmëron të olate i esumi rrohila, mos humri shpresën nga mshira Allahut, se nga mshira Allahut humbi shpresën, vetëm ata që nuk besoj. Që do në thotë se aji cili beson, nuk bon me mendu ndryshe, përveç se pozitivisht. Me e provu, jo me e provu, po me e apliku, kena me e pas e pastaj gjdo gjo, që e kemi, ka me pas një shije më të mirë edhe më të dobish me njëtën tonë. Allah i madhrua në ndihmoftën, Allah zoft, inna Allahe vë me laiketahu, ju salluna alen nëbi, ja ju hëllëdhina amenu, sallu aleyhi vë sellimu të eslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salli ta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, nika hamidun majid. Wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barik ta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innika fil alamina hamidun majid.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين وأخذل من خذل المسلمين. اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نخره وأشغله بنفسه وجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين. اللهم ردنا والمسلمين إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.